në qytetin e Pogradecit u mbajt kolonia ndërkombëtare pikturës në edicionin e 10 të saj. Merrin pjesë natë artistë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe vende të tjera të botës. Mes tyre vinin emrat e njohur si nga Ukraina, Slovenia, Anglia e të tjerë. Aktiviteti u realizua nga Antik me mbështetjen e deputetit socialist Eduard Çalsi. Përveç se njoha piktore, u njoha dhe me teknika, u njoha dhe mënyra, filozofira, unë kam konsideruar veten me fat edhe i privilegjuar që jam deputet në Pogradec. Tu desha të ju falenderoj të gjithëve për mikpritjen, kemi bërë të ndjehet ora dhe carë. Gjatë qëndrimit në Pogradec, artistët patë mundësi të vizitonin vendet turistike të qytetit e rajonit. Brenda vizionit modern të artistëve, piktorët mundën t'i përcjellin tek ajo mbresat që ula atyre natyra e bukur e Pogradecit. Sipas drejtuesit të projektit, Saimir Ahmeti, kjo koloni hyri në vitin e 10 të saj. Ajo e zhndroi Pogradecin në një pikë takimi për artistët profesionistë, të cilët ballafaquan vizionet dhe eksperiencat e tyre profesionale. Është meta vetëm e një edhe në 10 vjet janë shumë energji, vetëm janë financiare, dhe shumë njerëz energji në zore, janë shumë njerëz të ngërkuar, dhe në mundë të dëshirë në tyre në këtë kolonime. Dhe këtë brendë në zhvetëm një, për shvetë i Pogradecit. Mes piktorëve të njohur ishte edhe Anastas Kostandini, e cili e quajti fat që zgjedhur Pogradeci vendi realizimit të këtij projekti, i cili do të ndiqet edhe nga edicione të tjera vijuese. Ju falenderoj gjithë kolegët e mi për prezencën e tyre në Pogradec, për pasionin e tyre me cilin lidhin veprën e tyre në Pogradecin. Pavarësisht që veprat janë ekspozuar këtu, duket sikur nuk kanë lidhje të drejtpërdrejtë në ndonjë vend, në ndonjë tablo me Pogradecin. Por unë mendoj që ndikimi i Pogradecit është si punë e ajrit, si punë e ujit. Është e pamundur që të jesh në Pogradec, qoftë edhe një ditë, edhe të mos marrësh një gjë të pashkryshme nga qyteti jonë.